Lahuta zyrtarisht në UNESCO, Krenari Shqiptare u titullua aktiviteti artistik që u zhvillua ditën e sotme në ambientet e bibliotekës Marin Barleti. Në këtë aktivitet luajtën vepra të njohura, ku pjesë ishte edhe lahuta, tashme pjesë e çmuar e trashëgimisë kulturore, jo materiale. Kemi zhvilluar një aktivitet masi kemi kryeveprat e traditës botërore, siç është xhubleta, siç është qyteti i Beratit. Dhe natyrisht kemi edhe kryeveprat e kryevlerat tona, siç është fyjet e Gramshit dhe së bashku me Hengun. Por shumë e rëndësishëm është për mua Emanueli, i cili lot në violoncel dhe e ka trashëguar lahutën dhe është një ner i madh për qytetin ton. Sot në fakt do jem për të dëshmuar sa e rëndësishme është vetë regjistrimi i lahutës si trashëgimi e padiskutueshme e kulturës tonë kombëtare, por kam ardhur për të luajtur dy vepra për të dëshmuar vazhdimin e kësaj tradite në muzikën e kultivuar. Domethënë çfarë gurre të pashtershme që kanë dhe duhet të kenë më shumë kujdes kompozitorët të kompozojnë dhe studiuesit gjithashtu të kompozojnë sa më shumë të mbështetur në këtë pasuri të jashtëzakonshme kombëtare. Emanuel Luka, nxënës në shkollën artistike Prenjakova, thotë se për 10 vitesh luan në lahut, ndërsa këtë instrument e ka të trashëguar. E kam trashëguar prej gjyshi, që në moshën 10 vjeçare kam vazhduar mira lahutës. I vështirë nuk është, por don punë më mësu. Ka edhe kë ato të vetat. Është instrument i lashtë edhe nuk është i vetmi instrument që është me një tel. Përfshira e lahutës në UNESCO vjen si rezultat e një procesi të gjatë kërkimor, të udhëhequr nga një grup studiuesish të njohur në fushën e trashëgimisë kulturore. Në bashkëpunim me komunitetet lokale, kërkimet në terren dhe dokumentimin e detajuar, ata arritën të përgatisin një dosje të standardave më të larta, e cila u dorëzua zyrtarisht në UNESCO në mars të vitit 2024.